Njerëzit do të mpaken nga frika dhe nga pritja se çfarë do të aplakosë botën, sepse fuqit qiellore do të lëkunden. Atëherë do të shohin birin e njeriut duke ardhur mbi një re, me fuqi dhe lavdi të madhe. Dhe kur këto të fillojnë të ndodhin, shikoni lart dhe ngrini kokat tuaja, sepse çlirimi juaj është afër. Pastaj u tha atyre një shëmbëltyrë: vini re fikun dhe të gjitha pemët. Kur ata nisin e mugullojnë, duke i parë, ju vetë e kuptoni se vera është afër. Kështu dhe ju, kur të shikoni se po ndodhin këto, ta dini se mbretëria e Perëndisë është afër. Në të vërtetë, unë po ju them se nuk do të kalojë ky brez, derisa të gjitha këto gjëra të kenë ndodhur. Qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalët e mia nuk do të kalojnë. Tani kini kujdes që zemrat tuaja të mos rëndohen nga të lupurit, nga të deurit dhe nga preokupimet e kësaj jete, që ajo ditë të mos ju zërë në befasi, sepse do të vijë si një lak mbi të gjithë ata që banojnë mbi faqen e mbarë dheut. Prandaj rini zgjuar dhe lutuni kurdo erë, që të çmoheni të denjë të shpëtoni nga të gjitha ato që do të ngjasin dhe të dilni për para birit të njeriut. Amin. E falenderojmë Zotin për fjalën, motra dhe vlezër, që Zoti na jep. Plani i Perëndis, motra dhe vlezër, është njeriu të shpëtohet. Po si do të shpëtohet, motra dhe vlezër, njeriu? Çfarë ka përgatitur Perëndia për njeriu, motra dhe vlezër? Dhe thot Perëndia e deshi kaq shumë njeriu sa dërgoi të vetëm lindurin bir Jezus Krishtin, që kushdo që beson në te, të mos umbasë, por të ketë jetë të përjeqme. Dhe ne pam, motra dhe vlezër, Jezus Krishtin, që të jetë midis nesh, që të flasë, motra dhe vlezër, aleluja, për të gjitha gjerat që ati ynë qielor e dërgoi të na thotë, motra dhe vlezër. Ishte fjala e Perëndis, motra dhe vlezër, që na fliste, që vepronte me mbrekulli në jetën tonë, dhe ne mbrekulloheshim duke e dëgjuar, motra dhe vlezër, aleluja, dhe duke parë veprën që Perëndia bënte në jetën tonë. Dhe të gjithë, motra dhe vlezër, jemi këtu sot si vullneti i Perëndisë, sepse dashuria e Perëndis që erdi në jetën tonë na çliroi nga kotësia e jetës tonë dhe na solli, motra dhe vlezër, të gjithve së bashku që të qëndrojmë besnik në këtë garë që kemi nisur, e krahason fjala e Perëndisë me rregulla që ka një garë, motra dhe vlezër, për të dalë fitimtar. Çdo garë që niset ka rregulla. Dhe thirrja jonë, motra dhe vlezër, aleluja, është një thirrje hyjnore, që të jemi bijë të Perëndisë dhe të trashëgojmë mbretërinë e Perëndisë. Me fjalën e tij, Jezus Krishti ju thoshte njerëzve, motra, në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa. Por unë po shkoj t'ju përgatis vend dhe do të kthehem dhe do t'ju marë pran meje, që aty ku jam unë të jeni edhe ju.
Këto janë fjalë motra dhe vëllezër që Jezus Krishti u a tha dishepujve dhe popullit motra dhe vëllezër. Ky është qëllimi i ardhjes të Zotit tonë Jezus Krishtit. Ta çliroi njeriu nga mëkati, ta përgatit motra dhe vlezër një popull të shkëputur nga bota, një popull të veçantë, të zgjedhur për të bërë vepra të mira, dhe një ditë motra dhe vlezër në praninë e Perëndisë. Kjo është fjala e Perëndisë që lexojmë motra dhe vlezër, aleluja. Zoti thotë, do të vi dhe do të marë, thot motra dhe vlezër, popullin e zgjedhur. Lavdi emrit shajt. Dhe shpesher dishepujt motra dhe vlezër e pyesnin Jezus Krishtin, si mund të ndodhë kjo? Kur do të ndodhë kjo? Që ta dimë? Dhe Jezus Krishti përsëri, motra dhe vlezër, ju fliste pikërisht për këtë gjë. Na sillte shëmbëlltyra, motra dhe vlezër, aleluja, të 10 virgjireshave, që 5 ishin të zgjuara dhe 5 ishin të pamend. Që do të thotë, motra dhe vlezër, rini zgjuar. Sepse, motra dhe vlezër, kjo është një garë. Nuk ka mbaruar gara. Nuk i kemi fituar, motra dhe vlezër, aleluja, por ai që do të qëndrojë në fjalën e Perëndisë dhe do të averë në praktikë fjalën e Perëndisë, ai do të fitojë, motra dhe vlezër, e falenderojmë Perëndisë. Jemi në një rrugë, jemi në këtë garë duke i zbatuar regullat, motra dhe vlezër, ashtu si që në thot fjala e Perëndisë. Dhe në fund do të marim, motra dhe vlezër, shpërblimin. Kur do të ndodhin të gjitha këto? Zoti ka folur, motra dhe vlezër, aleluja, në fjallën e Perëndisë, na thotë, për ju janë të gjitha dëshmitë e shkruara në fjallën e Perëndisë. Që ju të bindeni dhe të besoni që çdo gjë që Perëndia e ka thënë, motra dhe vlezër, është realizuar. Dhe sot ne presim, motra dhe vlezër, aleluja, këtë thirrje hyjnore të Perëndisë që Zoti të vijë. E falenderojmë Perëndin. Fjala e Perëndisë na thotë, do të ketë shenja në diell, në enë dhe në yje. Dhe mbi tokë ankth popujsh në përhumbjen e gjemës së detit dhe të valëve të tij. Njerëzit do të mpaken nga frika dhe nga pritja se çfarë do të plakosë botën, sepse fuqitë qiellore do të lëkunden. Dhe çfarë thotë, motra dhe vlezër, kur të gjitha këto gjëra do të ndodhin? Dhe ne shohim. Dhe ne shohim të gjitha gjërat, motra dhe vlezër, që po ndodhin. Atëherë do të shohim, thot, ardhjen e birit të njeriu, motra dhe vlezër. Duke ardhur mbi një re me fuqi dhe lavdi të madhe. Jo, motra dhe vlezër, siç erdhi në fillim, për të na mësuar dhe për të na shërbyer dhe për të flijuar, por do të vi, thot, me fuqi të madhe mbi re. Pse e thekson, motra dhe vlezër, ardhjën e Zotit ton mbi re? Nëse Lanika, si të na thotë, e kam lexuar, motra dhe vlezër, që ka lidhje me ardhjën e Jezus Krishtit, dhe thot vlezër, po lexoj në kapitullin e 4, jam në vargun 16 dhe 17. Sepse vetë Zoti, është Selanika si të parë, me një urdhër dhe me zëkry e angjëlli dhe me borin e Perëndisë, do të zbres nga qielli
Dhe ata që vdiqen në Krisht do të ringjallen të parët. Pastaj ne të gjallët që do të kemi mbetur, do të rëmbemi bashkë me ata në re për të dalë për para Zotit në ajër. Dhe kështu do të jemi për erë bashkë me Zotin. E falenderojmë Perëndin. Cili është, motra dhe vlezër, të shohim plani i Perëndis? Pasi Zoti erdhi, motra dhe vlezër, dhe na dha fjalën, dhe fjala, motra dhe vlezër, zuri vend në zemrat tona. Ne e pranuam, motra dhe vlezër, Jezus Krishtin, dhe pamë që jeta jonë ndryshoi. Emra tanë u shkrua në librin e jetës dhe u bë më bitë Perëndisë. U bë një popull, motra dhe vlezër, i veçantë për të bërë, thot, vepra të mira. Tani çfarë presim, thot, motra dhe vlezër, Zoti i tha, e falenderojmë, unë do të vi në momentin që Jezus Krishti u ngjit në qiell, motra dhe vlezër, aleluja, dishepujve, duke parë Jezus Krishtin që po ngjitej i lartë në qiell, ju çfaqen thot dy engjëj dhe ju folën. Ashtu si që po e shikoni që ky të është marrë nga mesi juaj, kështu dhe do të vijë. I lajmëroi, motra dhe vlezër, që do të vijë prapë. Besimi ju në, motra dhe vlezër, është shpresa jonë, është Zoti do të vijë, motra dhe vlezër. E falenderojmë Perëndin. Kur do të vijë Zoti? Këtë nuk e di askush, motra dhe vlezër, aleluja, përveç Atit qiellor. Askush nuk e di. Por Zoti na ka përgatitur, motra dhe vlezër, aleluja, na lajmëron vazhdimisht me frymën e shenjtë, por dhe fjala e Perëndisë na thotë, kur të shihni këto gjëra. Shikoni, motra dhe vlezër. Atëherë do shohim birin e njeriu duke ardhur mbi një rreth me fuqi të madhe. Dhe kur këto të fillojnë të ndodhin, shikoni lart dhe ngrini kokat tuaja sepse çlirimi juaj është afër. Kur të shikoni që këto do të ndodhin, dhe të gjitha gjërat që ne shohim, dhe të gjitha gjërat që po jetojmë, motra dhe vlezër, na bëjnë, motra dhe vlezër, të kuptojmë që ardhja e Zotit është afër. E falenderojmë Perëndin. Shohim, motra dhe vlezër, të gjithë jemi të ndërgjegjësuar për atë çka po ndodh në tërë botën. Kjo nuk mund të ndodhë, motra dhe vlezër, vetëm në një vend, në tërë botën. Zoti flet për të gjithë njerëzit kudo në botë, motra dhe vlezër. E falenderojmë Perëndin. Dhe po shohim çfarë, motra dhe vlezër? Ankth të njerëzve. Zoti, motra dhe vlezër, na flet, do të mpaken nga frika. Dhe nga pritja se çfarë do të aplakosë botën, sepse do të tronditem fuqitot. Të gjithë ne shohim, motra dhe vlezër, aleluja, se çdo të thot ankth. Çfarë po ndodh, motra dhe vlezër, aleluja? Zoti na ka paralajmëruar që këto gjëra do të ndodhin. Por ju bitemi, adhuroni Perëndin, ngrini kokën lartë, thot Zoti. Pse, motra dhe vlezër, aleluja, ne s'do të na ndodh asnjë gjë? Asnjë gjë nuk ka për t'ju ndodhur bijve të Perëndis. Të gjitha tyre, motra dhe vlezër, që presin Zotin. Pse? Sepse është ai që kontrollon çdo gjë, motra dhe vlezër. Ata që besojnë në të, e dinin se në çdo rrugë të kujt janë. Ankthi është, motra dhe vlezër, për të gjithë njerëzit që nuk dinë ku ecin, çfarë do të ndodhë. Kurse ne dimë që kur t'i shohim të gjitha këto gjëra, ardhja e Zotit tonë është afër. Përse do të vijë, motra dhe vlezër, aleluja, Zoti? Në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa.
Përse na thot Zoti motra dhe vlezër në shtëpinë atit tim ka shumë banesa? Nuk jemi mirë këtu. Nuk na zgjodhi për këtu. Nuk do të mbyllet çdo gjë këtu. Qëllimi Perëndisë është motra dhe vlezër siç thash në fillim. Çdo njeri që beson në te, të ketë jetë të përjetshme. Qëllimi Perëndisë është ta shpëtoj njeriu motra dhe vlezër. Dhe të jetoj atje ku jam unë, do të jetoni edhe ju, në praninë e Perëndisë. Pastaj ju tha atyre një shëmbëlltyrë, vini refikun dhe të gjithë pemët. Kur ata nisin mugullojnë, duke e parë, ju vete kuptoni se vera është afër. Kështu edhe ju, kur të shikoni se po ndodhin këto, ta dini se mbretëria e Perëndisë është afër. Në të vërtetë unë po ju them se nuk do të kalojë ky brez derisa të gjitha këto gjëra të kenë ndodhur. Në këtë brez, thot motra dhe vlezër, të gjitha këto gjëra që po ju them do të kenë ndodhur. Lavdia e emrit të Shenjtë. Por ju thotë, ashtu si që dini të daloni ardhjen e stinës, kur shikoni pemët që mugullojnë dhe thoni ardhja është afër e verës, kështu do të shikoni me gjërat që na ndodhin motra dhe vlezër dhe do të kuptoni që ardhja e Zotit është afër. Dhe çfarë duhet bëjmë vlezër që ardhja e Zotit tonë është afër? Dhe thotë, tani kini kujdes që zemra tuaja të mos rëndohen nga të lupurit. Kini kujdes të të motra dhe vlezër, aleluja, që zemra tuaja mos të jetë në zemrën tuaj. Nuk thot barku, zemra tuaja të mos rëndohen nga të lupurit, nga të ngrenit. Do me thene, të jetojmë vetëm për të ngrenë, motra dhe vlezër. Kini kujdes zemra tuaj, thot, të mos jetoni vetëm për këtë gjë. Nga të deurit, nga prokupimet e kësa jete. Fjala e Perëndisë na lajmëron, motra dhe vlezër. Prokupimet e kësa jete, motra dhe vlezër, janë të mëdhaja. Çdo të bëhet me këtë, çdo të bëhet me atë, kur do të ndodhë kjo, atëre do të bëj këtë, mendojmë dhe ndërojmë prokupime të kësaj bote, motra dhe vlezër. Kurse Zoti thot, ju nxorra nga ajo bote, dhe prokupimi ynë është, motra dhe vlezër, rini zgjuar. Fjala e Perëndisë thot, rini zgjuar. Iqni dorë nga prokupimet e kësaj bote. Pse, motra dhe vlezër? Asnjë gjë nuk ka vlerë më, thot Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Për ju, që shpresoni në Zot, që prisni ardhjen e Zotit, që Zoti ka vepruar në jetën tuaj dhe ka ndryshuar gjithçka, që i keni parë dorën e Zotit në jetën tuaj. Prokupimet e kësaj bote nuk të bëjnë mirë, thot motra dhe vlezër. Sepse ajo ditë të mos ju zërë në befasi, do të vijë ajo ditë, thot motra dhe vlezër, e ardhjes të Zotit, dhe kjo do të ndodhë sa apë mbyllë sytë. Mos ju zërë në prokupimet e kësaj bote, me planet tona, motra dhe vlezër, afat gjatë, për të ndërtuar dhe jetuar mirë këtu, por plani, motra dhe vlezër, aleluja, i të Krishterit, është t'i pëlqejë Zotit në çdo orë, motra dhe vlezër, aleluja. Të bëjë atë që do Zotit në çdo kohë, sepse do të vijë si një lakmi të gjithë ata që banojnë në faqen e mbarë dheut.
do të të zërë si një lak, nuk e di se kur do të vijë, thotë. Edhe laku, motra dhe vlezër, është vend në një vend dhe është maskuar që askush të mos e shikoje. Dhe kur vete, e gjen veten të lidhur, e gjen veten të futur në lak. Kështu do të vijë ajo orë, thotë, ne na lajmëron Zoti, kini kujdes, preokupimet e kësaj bote. Mendja jonë, zemra jonë, ku është në këto orë? Dhe Zoti thotë, motra dhe vlezër, prandaj, rini zgjuar, motra dhe vlezër, për të bërë vullnetin e Perëndisë, jo rini zgjuar të mos flemë, por rini zgjuar në fjallën e Perëndisë. Çfar do Zoti, si duhet të jem, motra dhe vlezër, aleluja, si duhet të ecë, përpiqu që të ruash këtë ftesë që të ka bërë Perëndia, motra ime, dhe të përgatitesh për këtë ftesë hyjnore nga Zoti. Ska më, motra dhe vlezër, preokupime i krishteri për këtë botë, është çliruar njëherë për gjithmonë nga kjo botë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe tani pret ardhjen e Zotit, përgatitet nusja, motra dhe vlezër, aleluja, se do të vijë ora që do të bashkohet me dhëndrin. Nusja përgatitet, motra dhe vlezër, dhe nuk vazhdon jetën e saj si ç'ishte më përpara, por tani përgatitet për orën e dasmës, për orën e ardhjes së dhëndrit. Që ajo orë, motra dhe vlezër, ta gjej gati, ta gjej të pastër, të gjitha gjërat të jenë në vendin e dur. E falenderojmë Perëndin. Dhe nusja që po përgatitet, motra dhe vlezër, sot është kisha e Perëndisë. Të gjithë të zgjedhurit që Perëndia i ka zgjedhur, motra dhe vlezër, që të jetojnë përjetësisht në prani të Perëndisë. Prandaj rini zgjuar dhe lutuni kur do erë. Rini zgjuar dhe lutuni kur do erë. Në çdo kohë, motra dhe vlezër, aleluja, i krishteri do të jetë gjithmonë në lutje. Dhe lutja nuk është, motra dhe vlezër, aleluja, vetëm një rit do të shkoj të ulem, jo, por do të shkoj të flas me Perëndinë. Do të shkoj sepse e kam nevojë, Zoti po vjen. Zot më fol, Zot. Dua të jetoj, Zot, aleluja, në pranim tënde, i bushur plot në frymë. Dhe fryma, motra dhe vlezër, aleluja, lutet për ne me ngashërim, thotë, për të gjitha gjërat që ne kemi nevojë. Nuk lutemi ne, motra dhe vlezër, aleluja, por fryma e Perëndisë lutet për ato që ne kemi nevojë. Prandaj, thotë, mbushuni plot në frymë. Zoti na ka dhënë frymën e shenjtë për arsye, nuk do t'ju lë vetëm, tha, por do t'ju dërgoj ngushëlluesin, ai do t'jetë përgjithmonë me ju. E kemi përgjithmonë, motra dhe vlezër, frymën e Perëndisë? Mbushem gjithmonë me frymën e Zotit? Kjo është kërkesa që na bën Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Shkojmë në lutje, i dorëzohemi Zotit, motra dhe vlezër, i japim zemrën Zotit, sepse e dua me gjithë mendje, me gjithë zemrën time, me gjithë shpirtin tim. Nuk dua, motra dhe vlezër, gjë tjetër veç kësaj. Kjo është në zemrën time të bëhet vullneti i Perëndisë. Për këtë më ka zgjedhur Zoti. E falenderojmë Perëndin. Dhe thot rini zgjuar, sepse nuk e dini orën se kur do të vijë, që të mos ju zerë në befasi, që ndroni gjithmonë në lutje, që të çmoheni të denjë, të shpëtoheni nga të gjitha ato që do të ngjasin. Shikon? Që të çmoheni të denjë dhe të shpëtoheni nga të gjitha ato që do të ngjasin. Jo për ju,
ato që do të ngjasin nuk janë për ju, thotë. Ato që do të ndodhin në këtë botë nuk janë për ju, por ju duke qëndruar në praninë e Perëndis të mbushur plot me Zotin, duke adhuruar Perëndin në motra dhe vëllezër, është ai që na ruan. Është ai që nuk lejon të ndodhi asnjë gjë në ne, motra dhe vëllezër. E falenderojmë Perëndin. Gjërat që do të ndodhin motra dhe vëllezër për të gjithë njerëzit që nuk pranuan fjalën e Perëndis. Shikoni kur dhe çfarë do të ndodhë, motra dhe vëllezër. Unë ja u kam lecuar dhe përsëri në letra e dytë e Tesalonikasve, motra dhe vëllezër, ju thotë vargu 11, po lexoj, është kapitulli 2. Prandaj Perëndia do t'ju dërgoj atyre një gënjim që do t'i bëj të gabojnë dhe do t'i besojnë gënjeshtrës, që të dënohen të gjitha ata që nuk i besuan së vërtetës, por përqafuan ligësinë. Zoti e ka çdo gjë në kontrol, motra dhe vëllezër. Bijtë e Perëndis i mëson se si duhet të jenë, si duhet të jetojnë në këtë situatë. Rini zgjuar, bijtë e mi, thotë. Dora e Zotit është mbi ju. Kush mund të na rëmbej nga dora e Zotit, motra dhe vëllezër? Aleluja. Askush. Ne me preokupimet tona mund të largohemi. Ne me zemrën tonë mund të largohemi, motra dhe vëllezër. Me dëshira tona. Cila është, thotë, motra dhe vëllezër, dëshira jote brenda në zemrën tënde? Ti pëlqej Perëndis. Asgjë nuk ka për të ndodhur në ty, motra dhe vëllezër. Aleluja. Dhe thotë, por ne duhet të falenderojmë vazhdimisht Perëndinë për ju, o vëllezër, të dashur nga Zoti, sepse Perëndia ju zgjodhi që në fillim për t'ju shpëtuar me anë të shenjtërimit të frymës dhe besimit në të vërtetën. Që në fillim jemi zgjedhur që Zoti të na shpëtojë nga çdo gjë që do të ndodhë, thotë, motra dhe vëllezër. Aleluja. Prandaj, thotë, do të vijë t'ju marr. Prandaj nuk do t'ju lë vetëm, por do t'ju dërgoj frymën e shenjtë, t'ju udhëzojë, që të dëgjojmë dhe të udhëhiqemi nga fryma e Perëndisë dhe nga fjala e Perëndisë, thotë, motra dhe vëllezër. Kështu udhëhiqet populli i Perëndisë. Po ne nuk shohim, motra dhe vëllezër. Aleluja. Besimtari beson, nuk shikon, motra dhe vëllezër. Aleluja. Besimtari, motra dhe vëllezër, aleluja, beson. Zoti është me mua. Kur i morën, motra dhe vëllezër, aleluja, Mesharin, Shadrakun dhe Abednegon, ata vetëm besonin, motra dhe vëllezër, që Zoti është ai që na ruan. I urdhëruan, motra dhe vëllezër, të adhuronin diçka tjetër. Dhe ata vendosën që të tre nuk do të bëjmë një gjë të tillë. Sepse ne kemi një Zot që na ka thirrur për këtë gjë, i besojmë atij të rjetën tonë dhe tani ne i përkasim atij. Nuk mund të ndryshojmë më. Pse? Sepse besojmë. Vjeni ligu, motra dhe vëllezër, dhe të fletë. Shiko se mbase nuk është kjo. Dhe të ngacmon, motra dhe vëllezër, aleluja. Vete, motra dhe vëllezër, dhe ju thotë, shikoni, mendojeni mirë këtë vendim që keni marrë, sepse fura është gati dhe do të hidheni në furë. Nuk ka rrugë tjetër, nuk ka, çfarë të shikoni? Fura për para dhe besimtarët, motra dhe vëllezër, për para furës. Çfarë shikoni? Zjarë shikonin, motra dhe vëllezër, aleluja. Zjarë i shikonin. Por besimi i tyre ishte Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja. Edhe sikur të vijë vendimi. Shikoni sa e rëndësishme është vendimi, vëllezër.
Edhe si kur të mos vi Zoti të na shpëtoje, ne s'kemi për ta bërë një gjë të tillë. Ne e dim rrugën tonë, na i ka thënë Zoti, motra dhe vlezër, cila është rruga jonë. Dhe ata morën vendim, deri në vdekje. Ne do t'i qëndrojmë besnik Zotit tonë. Dhe kur njeriu merr vendim, deri në vdekje do t'i qëndroj besnik Zotit tim, që më ka thirur dhe me mbrekulli më soli deri këtu. Atere motra dhe vlezër, aleluja, i morën thotë, i odhën në zjarë, dhe në zjarë Zoti ishte midis tyre. Vendim deri në vdekje, motra dhe vlezër, dhe Zoti midis tyre. Prandaj besimtari, motra dhe vlezër, nuk shikon, nuk bën plane, do të shpëtohet në këtë formë apo në këtë formë, di Zoti, motra dhe vlezër. Se si do të na shpëtojë ne nga çdo lloj situate që ndodhemi përpara. Vetëm ki gëzim, thot Zoti, sepse unë jam me ty. Ka një plan Perëndia, motra dhe vlezër. Dhe Zoti, kur ne të kemi marrë vendim që çfarë do lloj gje unë do adhuroj Perëndinë, do të bëj vullnetin e Perëndisë, po do të humbësh privilegjet, do idhesh në zjarr, do të ndodhin shumë gjëra. Unë do falenderoj Perëndinë. Lavdi emrit të shenjtë. Dhe atëherë do të shohim dorën e Zotit, motra dhe vlezër, aleluja, se si do ta shpëtoi njeriu. Dhe ai që i odhi, motra dhe vlezër, mbreti, ju thot të gjithë njerëzve, a nuk odhëm tre veta neve në furë? Po u shoh katër. Dhe një të ngjashëm me birë njeriu që është midis tyre. Dhe ata janë të zgjidhur. I nxorën jashtë nga fura. Dhe motra dhe vlezër në mes të zjarit. Të pa prekur. Asnjë qime floku nuk ju ishte prekur. Pse? Sepse Zoti është besnik në ato që thotë bija ime, thotë, asnjë gjë nuk do të ndodhë. Unë jam me ty. Dhe atë që të thotë Zoti, besoje, motra ime, vllai. Zoti është me ne, motra dhe vlezër, aleluja. Dashuria e Perëndisë është kaq e madhe sa ne nuk arrim dot ta kuptojmë, motra dhe vlezër, aleluja. Prandaj çdo lloj problemi, çdo lloj gjëje, çdo lloj trishtimi, largoje, motra dhe vlezër, thuaj, kam një Zot të plot fuqishëm që kujdeset për mua. A i do të kujdeset për jetën time? E falenderojmë Perëndin. A i më ka thirur dhe më ka zgjedhur? A i më ka njohur që në bark të nenës dhe ka plan me mua që të jetoj në praninë e ti? Lërë të bëhet vullneti i Perëndis. Amin, Zot. Zot i ta bekoj këtë fjalë, vlezër.